Ashtu në pjesë 2 kishim ekstra motivim dhe agresivitet dhe mendoj që e dominuam neshën. Sot u duk si u kishim motivim shtes, u tha që do kishte scout nga klubi holandez për t'u ndjekur. U përmirësuj sa më shumë çdo neshë, mendoj vetëm sa të përmirësohem dhe çfaq më të mirën time, nëse ka pas ndonjë gjatë të tillë, atëherë dhe themi që shpresoj të jem paraqitur sa më mirë.